Mehmet Çeu kërkoi bombardimin e nazistëve, britanikët refuzuan për ruajtjen e qendrës së Tiranës. Çështja e teatrit vazhdon të mbajë të ndezur debatin politik në vend. Studiosi Erald Kapri në kulmin e debateve flet për një histori të panjohur më parë. Ai thotë se gjatë luftës së dytë botërore, anglezët refuzuan të bombardonin nazistët për të shmangur shembjen e godinave në bulevardin e Tiranës. Ai thotë se në muajin nëntor 1944 ishin hedhur mbi 240 bomba në Tiranë, por asnjë në qendrën historike. Me këtë ai jep mesazhin se edhe në luftë është mbrojtur qendra historike e Tiranës. Forcat gjermane nuk e lëshonin qendrën e Tiranës dhe i frustruar nga pamundësia e marrjes së qendrës së saj, Mehmet Çeu kërkon bombardimin e zonës historike të Tiranës. Shtabi gjerman ndodhej tek Pallati i Princeshave, trupat e tjera mbanin ministritë dhe bulevardin. Majori britanike refuzoi dhe nuk pranoi të bombardojë qendrën e Tiranës, duke shpëtuar me vetdije zonën historike të Tiranës, shkruan Kapri. Ja postimi i tij i plot. Kjo është një histori e patreguar për teatrin kombëtar. Në betejën e Tiranës, Mehmet Çeu e rrethoi kryeqytetin me 3000 forca partizane dhe për 3 javë u zhvilluan luftime në periferi të saj. Pran tij ishte majori britanik Oliver, i cili koordinonte sulmet aerore dhe për 10 ditë mbi 240 bomba u hodhën nga aviacioni britanik, nga Sauku në Vorë. Forcat gjermane nuk e lëshonin qendrën e Tiranës dhe i frustruar nga pamundësia e marrjes së qendrës së saj, Mehmet Çeu kërkon bombardimin e zonës historike të Tiranës. Shtabi gjerman ndodhej tek Pallati i Princeshave, trupat e tjera mbanin ministritë dhe bulevardin. Majori britanike refuzoi dhe nuk pranoi të bombardojë qendrën e Tiranës duke shpëtuar me vetdije zonën historike të Tiranës. Mëngjesin e datës 17 nëntor 1944, kur gjermanët ishin të rrequr, majori Oliver bëri këtë foto të qendrës së Tiranës në tarracën e Hotel Dajtit. Edhe pse luftimet ishin të ashpra, ajo nuk u prek dhe teatri në të djathtë të fotos nuk ka asnjë shenjë plumbi dhe u ruajt në gjendje optimale. Kjo histori duhet të na shërbejë për të vlerësuar ato që kemi dhe teatri kombëtar është një ndër to, që duhet konservuar dhe ruajtur me fanatizëm.